Një sy do hapet, e miliona të tjerë do i kthe nga vetja. Spektakli Big Brother VIP Kosova do t'ju mbaj para ekranit 24 orë në dy kanale në Art Motion e me programe të veçanta gjatë gjithë javës për 100 dit pandal. Në primet, pra në spektakle që mbajnë çdo të hënë dhe çdo të premte, në përmbledhjet ditore që janë çdo pasdite, si dhe të dielën kur bëhet edhe pjesa ku diskutohet gjithçka në talk show-in e cili quhet Big Talk. Besoj se audienca kosovare, audienca shqiptare për këto 100 ditë rallë hiç do të shikojë diçka tjetër, po gjithashtu do të jenë të drejtuara ka shtëpia Big Brother. Pritja për programin më të përfolur mori fond, e vëllau i madh u bë me shtëpi për herë të parë në Kosovë. Ditë historike për televizionet kosovare, për shkak se sonte po fillon spektakli më i madh ndonjëherë organizuar nga ndonjë televizion kosovar, më i kushtueshëm. Arritja deri këtu kërkoi angazhim e profesionalizëm të jashtëzakonshëm. Duke punuar së bashku me ekipen dhe me eksperiencën time në këtë format të këtij spektakli, kjo ishte çfarë presja, por ishte e vështirë ta vizualizosh rezultatin. Jam i lumtur me shtëpinë, është shumë e bukur. Në krahasim me shtëpi tjera nëpër botë, është me të vërtetë arritje madhe. Ky është bashkëpunimi i parë i kompanisë Benny Jay me mediat në Kosovë. Spektakli u thequr nga Alaudin Hamiti e Jonida Vokshi nisë të hënën, ku ekskluzivisht do dihen edhe figurat publike që do të jenë banor të shtëpisë më të madhe në vend.